qenë këta trumbetu sot, kur ju dojgjë makina e bashkëshortës e Bajram Gecit të LDK-s. Ku ishin këta trumbetus, kur aktivistët e vetëvendosjes, në formë të organizuar, mësyn, shtepin e kadri veselit në të cilin jetonin dy plesh në moshën 80 vjeqare. Ku ishin këta trumbetus, kur shtepia Isa Mustafës, kryeministër atëherë, u sulmua me koktej Molotovi. Po, duhet ta shfrytëzoj edhe rastin kur djalit të presidentit, ish presidentit Thaçi, por do duhej që familjet të lihen anash nga lufta politike. Absolutisht po, vetëm një fjalë kanë vepruar në këtë formë, nuk do duhej që të tjerët të ofrojnë shembull. Ne vetë do t'ja rikujtojmë. Në një fjalë urt popullore thotë çka të mbyll shekor. Këtë standard të gjuhës e ka instaluar Lëvizja Vetëvendosje. Kjo gjuhë do të lihet në momentin që lideri vetëvendosjes, tash po foli si lider, po, kryeministri aktual i Republikës Kosovës, del dhe distancohet nga gjitha ato persekutime që ju kanë bërë njerëzve me iniciativat e ti. Me politikat e ti nxitëse e urrejtëse. Në momentin që ai distancohet nga gjitha ato akte të dhunshme që janë bërë në Kosovë, nga gjitha ajo gjuhë e urrejtjes, nga gjithë ai llum që ne shohim çdo ditë, unë publikisht kam dalë me u tërhi nga ajo çka kam thënë. Po përderisa ai nuk distancohet dhe Lëvizja Vetëvendosje nuk distancohet nga gjuha denigruese, do ta marrin përgjigjen e njëjtë nga ne, sepse ata nuk kuptojnë gjuhë tjetër. E kam thënë edhe atë ditë, bëhuni gati, sepse do të përballeni me standardet që ju i keni krijuar. Ndër të tjera, keni pyetur edhe a keni drejt ligjërisht të zgjidheni kryeministër, pasi keni një vendim të shqiptuar që me 14 shkurt, pra i pamundsoi atij të kandidojë për deputet, derisa në anën tjetër kemi edhe deklarimin zyrtar të kryetarit të PDK-s, zotit Hoxhaj, që ka thënë se PDK nuk dërgon asgjë në gjykat që të kontestojë mandatin e Kurtit. Me sqarimin në vijues, jeni në linjë me partinë të kjo çështje, ndërsa pyesni për legalitetin e tij si kryeministër, a do duhet që si parti të ndërmerrni edhe hapa në këtë drejtim? Pyetja ime nuk ishte e paqëllimshme atë, sepse e thash edhe një herë, ai nuk ka lënë njerëj pa drejtu gishtin, pa përsekutu me pa. Po të kjo çështje keni mundësinë gjykatës. Ju e dini shumë mirë që